Donald Veshaj I palodhur shihet teksa punon për projektin më të ri, I cili është në bashkëpunim me Elgit Dodën dhe vëllain e tij Romeo Veshaj. Donaldi siç duket I është futur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Botës së muzikës, edhe pse jo shikon të ketë një jetë gjatësi në muzikë, ai bashkë me kantautorin Elgit Doda dhe vëllain e tij binjak Romeo, do të sillin këngën e tyre të parë së bashku. Pas këngës së parë të publikuar nga Donald Veshaj, e cila u mirëprit mjaft mirë nga publiku shqiptar, u duartrokit dhe u pëlqye, madje mund të themi se ka marrë me miliona views në kanalin e tij zyrtar në YouTube. Donaldi po përgatit këngën e tij të re, e cila pritet të jetë një hit veror. Ai ka publikuar një foto me kantautorin Elgit Doda nga studioja dhe duket shumë I vëmendshëm në muzikën e re që do të sjellin. Shpresojmë që këtë herë kjo të mos jetë një dedikim për ishtë dashurat e Donaldit, por të jetë një këngë e cila të tërheqë fansat e tij.